Ndoshëm kështu edhe ato çfarë ka thënë për mediat mjekja Alketa Ymeri, ndërsa ndihet të drejtë për drejtë kam kolegun Armand Bajrami për të na dhënë më shumë detaje lidhur me ato çfarë ndodh sot në gjykatën e Tiranës. Përshëndes Armand, mjekët paraqiten sot për verifikim të masës së sigurisë. Çfarë dim më shumë rreth këtij momenti dhe patjetër edhe arsyet dhe akuzat kundrejt tyre? Loneta, ajo që ka ndoqët ishte mjeki Alketa Pera, apo Ymeri, e cila mbajti një fjalë pare se të futi në gjykatë, gjithmonë edhe me premtimin se do tjetë një prononcim edhe pas përfundimit seancës, pra një e saj në gjykatën e Tiranës, por edhe e kolegët saj të vënë në akuz nga në e prokurisë kërë qytetit, është pikrish për verifikimin e masës së sigurisë të marrë ndaj tyre, atë të dy masa sigurie arrest në shtëpi dhe 5 masat të tjera detyrim për paraqitje. Gjithë këta personat dyshuar si pjesë e një skeme, pra pjesa madhore e tyre mjek dhe stafi spitalit onkologjik në qendrë spitalore universitare Nën Tereza, të gjithë të dyshuar si të përfshirë në një skeme palishmërie në këtë spital të transferimit të pacientëve, mosdhënien e shërbimit në spitalin shtetëror, por dërgimin e tyre, transferimin e tyre në një klinikë private, në pronësi të një prej mjekëve të onkologjikut, por njëkohësisht edhe parregullsi të tjera, si mos vënja në funksionim e një pajisje të kobaltit, tepër e rëndësishme për kurimin e pacientëve të sëmurë me kancer, por njëkohësisht edhe nxjerrje nga spitali kontrabandimin të ilaçeve shtetërore dhe shitjen e tyre në farmaci private në kryeqytet. Do të paraqiten ditën e sotme para gjykatës mjeku Edmond Gashi, mjek onkolog, por njëkohësisht Emiliano Lela, koordinator në spitalin onkologjik në kryeqytet, Alketa Ymeri, ajo që ka edhe ndoqët pak më parë, mjek e onkologjikut, Brikena Qiriazi, zëvendës drejtoresh e qendrës spitalore universitare Nën Tereza, por edhe farmacistët Florian Marku dhe specialistja ndjes dhe Halil Gashi si administrator i spitalit privat ku dërgoheshin dhe transferoheshin pacientët nga onkologjiku, por nga ana tjetër duhet theksoj që personi i shtatë në këtë dosje, Drilona Kishta, ish specialiste në qendrën spitalore universitare Nën Tereza në spitalin onkologjik, ndonse ka një masë sigurie, detyrim për paraqitje, kjo masë ende nuk është ekzekutuar ndaj saj për faktin se Kishta ndodhet jashtë territorit shqiptar. Ajo që ka ndodhur ditën e sotme, Loneta, në sallën e gjyqjes është pikërisht përballja për herë të parë këtyre personave për cilët tashmë prokuroria e kryeqytetit ka ngritur dyshime për kryerjen e veprës penale të shpërdorimit detyrës sa i takon gjithë atyre që janë mjek apo staf mjekësor në qendrën spitalore universitare, ndërkohë që fshehje e pasurisë për Halil Gashin, por edhe kontrabandim të medikamenteve mjekësore për Florian Markun. Ata do të përballen me gjykatën për herë të parë sa i takon kësaj çështje, ku do të kundërshtojnë masën e dhënë nga gjykata ndaj tyre, dhe gjykata do të vlerësojë më pas nëse duhet vijojë apo jo masa e sigurisë e dhënë më herët nga ana e prokurisë kryeqytetit. Theksoj gjithmonë dy masat e arrestit në shtëpi dhe për pjesë të tjera jo e detyrimit për paraqitje. Duhet ndalem pak edhe të raporti i publikuar më herët në fund të vitit të shkuar nga kontrolli i lartë i shtetit që ka evidentuar një sër problematikash pranë spitalit onkologjik në Tiranë. Nuk është marrë asnjë masë deri në këto momente, përveç pasi u publikua edhe ky skandal duke çuar përpara gjykatës këta mjek, pra që dyshohet të jenë të përfshirë. Armand, çfarë ka evidentuar pikërisht KLSH-ja më herët? Poloneta, në fakt, siç po e theksoja më herët, ky hetimi tanishëm, dosja që shqyrtohet ditën e sotme dhe dalin për verifikim të masave të sigurisë para gjykatës, janë tre momentet kryesore të shkeljeve të konstatuara nga ana e prokurisë kryeqytetit. Pikërisht transferimi i pacientëve nga spitali shtetëror në një klinikë private, mosvënja në punë e pajisjes kobaltit, e cila ishte instaluar prej vitit 2021 në spitalin onkologjik, por njëkohësisht edhe kontrabandimi i medikamenteve të farmacisë së spitalit në farmaci private në kryeqytet. Ndërkohë që sa i takon raportit të një raport auditi i kontrollit lartë shtetit i finalizuar fundin e vitit shkuar, edhe ky raport kishte konstatuar një sër parregullsisht, disa prej cilave edhe të ndryshme nga ato që ka konstatuar prokuroria kryeqytetit, ku mes të tjerave bëi fjalë dhe për të tjera instrumente mjekësore pajisje të cilat ndonse zotëroheshin nga qendra spitalore universitare Nën Tereza, qëndronin në korridoret e onkologjikut dhe nuk vjeshin në punë, ashtu siç ishte pajisja e oltovoltazhit
e cila ndonëse prej janarit të vitit 2021, ishte fizikisht ndodhe në qendrë spitalore universitare, nuk ishte vënë në punë, në funksionalitet, duke ju mohuar kështu shërbimin, qindra pacientëve, ku të paktën citohet në raportin e KLSH-s, janë të paktën 600 pacientë gratë të cilat mund të kishin marrë ndihmë mjekësore përmes aparaturave të munguara në qendrë spitalore universitare, por që nuk i kishin marrë pikërisht për mos vënien në punë të këtyre pajisjeve. Por njëkohësisht që njëjti raport ka konstatuar dhe njësër parregullësisht të tjera, duke nisur nga problematikat me barnat, mos updateimi, mos përditësimi me medikamentet e reja shëndetësore, të medikamenteve që përdoreshin për pacientët me kancer në QSUT, por nga ana tjetër edhe në probleme qofsa i përket numrit të shtretërve, ku sipas raportit të kontrollit të lartë të shtetit, nga 100% që nga totali i pacientëve që merrnin shërbim mjekësor në këtë spital, vetëm 9% e tyre mund të hospitalizohej. Pra, kapaciteti i mbajtjes ishte për vetëm 9% e pacientëve merrnin shërbim duke ushtruar në spitalin onkologjik, dhe gjithë pjesa tjetër ndonëse merrnin shërbimet pranë këtij spitali, nuk ishte mundësi shtrimi për ta. Na qartë Armand, falenderoj për detajet që përcollet, shohim edhe cili do të jetë vendimi dhe masa e sigurisë nëse do të jetë po e njëjta për mjekët e paraqitur sot në gjykatë. Faleminderit.